Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Qeveria e Maqedonisë së Veriut nuk e ka prioritet koridorin 8 dhe 10. Paralajmërimi vjen nga Ministria e Financave, Gordana Dimitreska Kočoska. Ajo ka deklaruar para gazetarëve se në kushtet e një buxheti të kufizuar duhet të jepet prioritet investimeve që ndihmojnë ekonominë e vendit. Duhet të kemi prioritetet e kompanive tona dhe t'u ulim shpenzimet, sepse në një kohë të shkurtër për shkak të dekarbonizimit do të rriten kostot, deklaroi Ministria e Financave e Maqedonisë së Veriut. Sipas saj, askush nuk thotë se koridori 8 nuk është më rëndësi, por ka mjetet të kufizuara dhe është normale që fillimisht të ndihmojmë biznesin që përmirëson arkën e buxhetit. Qeveria e Maqedonisë së Veriut ribalancon buxhetin. Mes të tjerave shtohen fondet për disa prej institucioneve kryesore. Sipas Ministrisë së Financave, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve ka marrë 350 milion denar shtesë, Këshilli Inspektues 147 milion, Ministria e Punëve të Brendshme 60 milion për blerje të materialeve për dokumente personale, informoi ministria. Dimitreska Kočoska ka treguar se ribalancimi plotësuar i buxhetit për vitin 2024 do të dërgohet për shqyrtim dhe miratim në kuvend. Ministria e Punëve të Brendshme Republikës së Maqedonisë së Veriut konfirmon informacionin mbi planet për destabilizim të vendit. Qytetarët mos shqetësohen për gjendjen e sigurisë në Maqedoni. Ministria e Punëve të Brendshme dhe institucionet e tjera do të përgjigjen në mënyrë të durë në kuadër të kompetencave ligjore, tha ministri i Punëve të Brendshme Panche Toshkovski në lidhje me deklaratat e kryeministrit Tistra Mickovski se Kryesia e Bashkimit Demokratik për Integrim planifikon që në vijesh të ndërmarr hapa që kanë për qëllim destabilizimin e shtetit. Toshkovski tha se është e vërtetë se ka informacione në këtë drejtim dhe theksoi se qytetarët duhet të jenë të informuar me të gjitha faktet që janë interes të opinionit publik. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Emigrantët që do të hyjnë në Kosovë nuk do të paguajnë për sigurimin kufitar. Ministri i Financave Ekuran Murati u bëri thirrje bashkëkandidatarëve që të mos paguajnë për sigurimin pasi shpenzimet janë të mbuluara nga qeveria e Kosovës. Sipas ministrit të Financave ka shqetësime se disa punonjës së Byrosë Kosovare të Sigurimit nuk informojnë sakt që policia kufitare është e subvencionuar dhe kësaj po i detyrojnë emigrantët të paguajnë. Policat kufitare për vetura deri në 9 pasagjer janë të mbuluara nga qeveria dhe nuk ka nevojë të paguhet për to kur hyrin në pikat kufitare, apelon Ekuran Murati. Ai ka ftuar të gjithë ata bashkëkandidatar që janë ballafaquar me raste të tilla ku është kërkuar të paguajnë për policën kufitare e që do të duhet ta merrin falas, ti raportojnë tek policia në numrin 192. Nisma e qeverisë ka për qëllim lehtësimin e udhëtimeve për bashkëkandidatarët që vizitojnë vendin gjatë sezonit veror. Shtegu Theth Valbon do të bëhet pjesë e investimeve mbi përmirësimin e infrastrukturës. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama informoi përmes rriteve sociale se Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura ka hartuar dy projekte të rëndësishme që kanë të bëjnë me studimin, përmirësimin, mirëmbajtjen dhe markimin e shtigjeve. Projekti i parë do shtrihet në shtegun Theth Valbon i gjendur në Parkun Kombëtar Alpet e Shqipërisë me një gjatësi rreth 15 kilometra, ndërsa projekti i dytë është për shtegun prej 7 km i quajtur Ish Rezervat Liçeni Bovillës shumë pranë Tiranës e që frekuentohet gjatë gjithë vitit. Në këtë shteg do të krijohen balkone panoramike, pikë informimi, shtimi sinjalistikës dhe markimi i përkatës për të ofruar orientim dhe përvojë sa më cilësore për vizitorët. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.